historia e personazhit ton. Është historia e një personi I cili nuk hoqi dorë për 50 vite nga përmbushja e ëndrrës së tij. Po ti hedhësh një vështrim CV-s së tij, do të gjesh se përbohet nga dështime të njëpasnjëshme. Ai vazhdoi me dështime derisa arriti të përmbush ëndrrën dhe ambicjet e tij. Jetëshkrimi I tij përcjell mesazhin se nëse je këmbgulës për ta përmbushur ëndrrën tënde, sado dështime të shënosh, do ja arrish. Le ti hedhim një shikim të shpejt CV-s së tij. Ai hyri në shkollë në moshën 11 vjeçare. Në moshën 22 vjeçare, ai kandidoi në zgjedhjet lokale, të cilat sigurisht I humbi. Në moshën 24 vjeçare, ai hapi një kompani, e cila dështoi dhe I humbi të gjitha kursimet e tij. Në moshën 27 vjeçare, kaloi disa probleme nervore për shkak të dështimeve të njëpasnjëshme. Pasi përfundoi studimet për juridik, vuri kandidaturën për në Kongresin Amerikan, ku shënoi dhe dështimin e radhës. Kjo I ndodhi në moshën 34 vjeçare. Ai dështoi për të zgjedhur në Kongresin Amerikan për të dytën herë. Pasi punoi si avokat për pak kohë, u orvat të zgjidhet në Senatin Amerikan, por sërish dështoi dhe kjo në moshën 45 vjeçare. Në moshën 47 vjeçare bëri përpjekjen për të zgjedhur si zëvendës president, por sërish nuk ja doli mban. Në moshën 49 vjeçare ju kthye sërish ides që të bëhet pjesë e Senatit, por sërish mbeti me gisht në gojë. Personi për të cilin po flasim dhe që ka regjistruar një mori kaq të madhe dështimesh, është ish presidenti amerikan Abraham Lincoln. Ai arriti të fitojë postin e presidentit të SBA-ve në moshën 52 vjeçare. Vetëm pas një serie dështimesh, Abraham Lincoln arriti të shënojë arritjet e tij më të mëdha. Ai raditet ndër presidentët amerikan më të suksesshëm. Sado të dështosh, mos e humb shpresën dhe mos u demoralizo. Përderisa insiston në planin dhe projektin tënd. Bëhu si pull postare, e cila nëse ngjitet në zarf, nuk shqitet më vetëm nëse griset. Dije se nëse e ke të qartë projektin dhe ëndrrën tënde dhe insiston për ta përmbushur, e gjithë bota do të radhitet në anën tënde derisa ta përmbushësh.